Të shkues nderuar mirëmbrëma. Sërish jemi së bashku pra e premte, ora 20. Si zakonisht në këtë moment e fillon emisioni Zone Debatit, i cili transmetohet drejt për së drejti nga studiot e TV Globit. Të shkues nderuar, ne ju kemi thënë dhe vazhdojmë të qëndrojmë besnik asaj që e kemi thënë se nuk do të merremi në këtë emision vetëm me tema politike. Sonde do të trajtojmë një temë kryesisht tjetër ose një temë që ka të bëjë kryesisht me shëndetin e njerëzve. Të gjithë jemi dëshmitarë se është koha e dimrit, koha kur njerëzit kanë probleme shëndetësore dhe shqetësime shëndetësore, kryesisht nga të ftohurit, mirë po nuk mungojnë dhe më thënë edhe problemet me smundjet tjera të cilat kanë të bëjnë me ndotjen e ambientit, ndotjen e ajrit e kështu me radhë. Ne në këtë drejtim sonde për të biseduar, dhe më thëmë, për smundjet që kanë të bëjnë me sistemin kardiovaskular dhe me problemet e zemrës, kemi tëftuar misafir doktor profesorin, subspecialistin, specialistin internistik, ish drejtorin e spitalit Gostivanit, doktor Sebajdin Mehmedin. Mirë mama, mirë se vëdhët. Mirë se vëdhët. Doktor, në këtë drejtim, pra, sa ndikon kjo kohë në rritjen e problemeve shëndetësore apo smundjeve kardiovaskulare dhe të zemrës tek qytetarët të kryesisht apo te pacientët në përgjysi, pra. Më thënë, flasim për temperaturat e zvogluara dhe njëkosisht këto ndotjet e ajrit të cilat të negosivar nuk janë mirë, po në disa qytete në Macedoni edhe e kemi prezenten. Të ftohtit është një prej arsyeve që mund të bi dhirt e disa smundje të organizmit, mirë po mësë shpeshti kemi probleme me sistemin kardiovaskular. Arsia kryesore pse kemi probleme të zemrës dhe enëve të gjakut është shkakuit të ftohtit. Të ftohtit manifestohet me shtëngim në gjoks dhe manifestime klinike të smundjes iskemike të zemrës dhe të qarkullimit të gjakut. Dhe preferohet që gjatë kësaj kohe pacientët, sidomos ato që kanë shenja apo kanë predispozicion familjar të smundjeve iskemike të zemrës, të kenë kujdes me të ftohtin, me tretmanin që ja ka caktuar mjeku dhe me regjimin higjieno-dietetik. Ashtu, doktor, para se të kalojmë në vazhdim të bisedës, unë duhet të ftoj edhe teleshikuesit që mund t'ju parashojmë pyetje, pra teleshikues nderuar edhe ju mund t'ju parashoni pyetje misafirit të sonshëm, pra doktor Sebajdin Mehmedit, edhe atë pyetje t'i bëni në rrjetin social të Facebook-ut në TV Glob. Dhe me thënë, doktori është i gatshëm që t'ju përgjigjet të gjitha pyetjeve që mund të parashtrojnë nga teleshikuesit e që kanë të bëjnë kryesisht me smundjet e zemrës. Pra arsye se doktori tani më 18-in e muajt 11 në Tiranë mbrojti temën e doktoraturës epidemiologjia e smundjes iskemike të zemrës dhe komplikacionet e saj në rrethin e Gostivarit për periudhë 5 vjeçare, më thënë 2007-2011. Udhëheqës shkencor ishte pra profesor doktor Petrit Bara, kurse kryetari komisionit profesor doktor Pandeli Qina. Doktor, na flisni pak më tepër rreth mbrojtjes së kësaj teme, dhe më thënë, në Tiranë. Kjo ishte teme kapshme dhe duhet edhe për regionin e Gostivarit të jepet një statistikë në lidhje me numërin e baronëve dhe se si manifestohen smundjet e sistemit të qarkullimit të gjakut, kryesisht smundje iskemike e zemrës. Kjo ishte edhe arsia. Dhe kishim trajtuam një numër të madh të pacienteve në spital, pas të shkuam edhe në statistikat e të shërbimit shëndetësor primar dhe kështu që erdhëm në përfundime që kryesisht janë të ngjashme me rajonin, me Unionin Evropian, me Europën në përgjithësi, po edhe në botë. Kështu që teleshikuesit kanë mundësi në sfond apo në prapavit të ndjekin, domethënë, pjesë të prezentimit apo të mbrojtjes tuaj të kësaj teme. Po vazhdoni. Për periudhën 5 vjeçare 2007-2011 në spitalin e përgjithshëm të Gostivarit janë trajtuar 1275 raste prej numrit të përgjithshëm të sëmundjeve, kryesisht të sëmundjeve të sistemit kardiovaskular.
Direktive 1275-729, apo 57 prej se 2%, kanë qenë të gjinisë mashkullore, ndërsa 546, apo 42 prej 8% kanë qenë të gjinisë femërore. Dhe më thanë, si pas moshës, mbi 99% kanë qenë të moshës mbi 35 vjeqare. Kryesisht mbi moshën 75 vjeqare, kur edhe procesi i aterosklerozës shpije deri te manifestimi më i shpejt i smundjeve kardiovaskulare. Dhe erdhëm me një përfundim, si rezime shkurt, se më shumë manifestimi i smundjes koronare të zemrës, apo smundjes iskemike të zemrës, shprehet te meshkujt. Ndërsa përqindja më e vogël është te femrat. Doktor, a mund të bëni një komparacion të gostivarit dhe nivelit republikan? Më thënë, jemi ne në atë nivelin republikan ose lëvizim? Në përgjithësi, statistikat e Institutit Shëndetësor Publik janë prej 1975 deri tash. Kryesisht, numri është variabël, mirë po kryesisht është i ngjashëm matë në nivel të Republikës së Maqedonisë. Në nivele botërore, doktor, flitet për rramje të viteve, dhe me thënë të njerëzve cilët kanë probleme me sistemin kardiovaskular, kryesisht me zemrën. A ndodh kjo edhe te na? Po, sa që numri i pacientëve është kryesisht meshkuj, përmendët edhe moshën, 35 vjet. Mirpo tash në nivele botërore flitet për rramje të këtyre viteve. Do të thonë në moshë edhe më të re kanë probleme me zemrën, nga çka mund vjet kjo dhe si është situata këtu këne në këtë drejtim? Po, në botën e civilizuar me teknologji më të ngritur, normal që edhe jeta është më dinamike dhe ajo shprehet në manifestimin e smundjeve të sistemit kardiovaskular, kryesisht në infarktin që e njeh popullata më shumë. Për shkak se infarkti është si manifestimi më i rëndë i smundjes iskemike të zemrës, se aty hin angina pectoris, shtëngimin e gjokut, e cila është manifestuar. Do të flasim për infarktin, domethënë do të bëjmë një kronologji të gjithë smundjes, domethënë si fillon, si duhet mbrohemi, cilat janë shenjat, po dua edhe një herë, domethënë jemi ne, domethënë trendi në aspekt të moshës shkon në moshat më të reja. Domethënë si në botë ashtu edhe te na. Ne zakonisht si mjek, si kardiolog, thona se smundja iskemike e zemrës, apo çdo pacient i moshës mbi 35 vjeçare është kandidat potencial për smundje të zemrës, kryesisht anginës pectoris apo infarktit. Mirë po tash mosha fatkesisht është shtirë nga më të rritë. Kemi pas raste edhe 19-20 vjeç ka pasur infarkt të miokardit. Ashtu, unë drejta, doktor, dua edhe një pyetje. Si u vlerësua punimi juaj nga të pranishmit, gjithësisht nga komisioni, kurse regjin do të lusë që edhe njerë të shkojnë në sfond prezentimi ju aja tje? Punimi ka qenë punim kualitativ, retrospektiv dhe punim shumë serios, dhe antarët e komisionit ishin të kënaqur se trendi i smundjeve iskemike të zemrës shkon në rramje. Dhe më thonë, mjekësia përparon, aparatura është më subtile, kështu që edhe pacientët e kanë një benefit prej këtive të arriturave të shkencës, kështu që në përgjithësi tema ishte shumë e mirë, e kapshme, kështu që bëm komparacion edhe në nivel të Maqedonisë, të Republikës së Shqipërisë, Unionit Evropian, dhe vlerësimi ishte superlativ. Gëzohem, dhe me thënë, tani dua të më informoni, thjeshtë mua dhe opinionin më gjërë, sa ka, dhe me thënë, kështu mjekësh me këtë lloj titulli dhe me këtë tematik në nivel të Republikës së Maqedonisë? A jeni në numër, e kam fjallën, shumë ose jeni pak? Nëse flasim për populatën e nacionalitetit shqiptar, jemi pak, mirë po, duhet të shkojmë në kualitet e jo në kuantitet. Edhe pse Universiteti Tetovës i duhet kuadër, ka disa koleg kualitativ, të cilët i ndihmojnë Universitetit Tetovës për kuadër të ri. Ju, doktor, jeni të kequr në sistemin edukativ arsimor? Shpresoj se do të kiqem, për shkak se tash e kam kry, edhe normal që edhe dje ka konkurse, ka asende, dhe shpresoj që të jem në ndihmës të Universitetit Tetovës, po edhe universiteteve tjera, ku ta lip nevoja. Sigur, sidomos në
Universitetet Shqiptarëse. Ashtu. Doktor, tani do të flasim për sa i përket smundjes së zemrës. Çfarë paraqet apo çfarë është smundja e infarktit? Infarkti është forma më e rëndë e smundjes iskemike të zemrës. A përndryshe smundjet iskemike të zemrës manifestohen në disa forma, si angina pectoris apo shtëngim në gjoks, si thot populli, e cila është përsërie e formës më të butë, stabile, formës jo stabile, po pastaj mund të manifestohet edhe me formën më të rëndë me infarkt të miokardit apo me çrregullim të ritmit, po ndonjëherë edhe me vdekje të behtë apo vdekje të shpejtë apo të papritur. Do të thonë këto janë format. Cilat janë shkaqet që paraqiten këto smundje? Ka shumë arsye që paraqitet smundja iskemike e zemrës, konkretisht infarkti miokardit, mirëpo shkaqet më të rënda janë ateroskleroza e generalizuar, po edhe enëve të gjakut, arterive koronare konkretisht. Kështu që mund të jetë si pasoj e trombozës, apo në 5% të rasteve edhe të embolisë. Këto janë shkaqet, kështu si rekapitulim për smundjen iskemike të zemrës, apo për infarktin e miokardit. Cilat janë rrezik faktorët? Faktorët e riskut janë të shumët. Disa faktorët e riskut janë të tillë që nuk mund të modifikohen, nuk mund të ndryshohen, edhe faktorët tjerë janë që mund të ndryshohen. Për ative të pa modifikueshëm janë mosha, kryesisht mbi moshën 74-75 vjeçare, edhe i kaplon smundja iskemike e zemrës apo infarkti dhe të tjerat. Dhe gjinia, më së shumti gjinia mashkullore, mirë po kjo është deri në një moshë të caktuara. Për shkak se te gjinia femrore, për shkak të hormoneve të caktuara në fazën reproduktive, ata janë më shumë të mbrojtura. Prandaj 10 vjet më vonë femrat manifestojnë smundjet iskemike të zemrës. Domethënë këto janë dy faktorë që nuk mund të ndryshojnë, as mosha as gjinia. Mirë, po të modifikueshmit aty ka shumë. Do ta fillojmë prej asaj, prej vesit më të keq që e ka popullata, fatkeqësisht edhe popullata shqiptare, duhani. Një ndër faktorët të rëndësishëm është edhe duhani. Duhani është ndër më të rëndësishmit prej 6-7 faktorëve si risk faktor që shpijen gjithë për smundje iskemike të zemrës. Për shembul, të rrit e pin duhanin dhe mund të them se edhe ato, për shembul, që rrin në lokale ku pijet duhani, edhe ato janë duhangji pasiv. Një kamarier, për shembul, i cili punon 8 orë, pa mos pi duhan, në fund të orarit të punës, mendojmë se është 8 orë, a i vetë shka pi në mënirë pasive 12 cigare. Kjo është, domethënë, një rizik faktor. Pastaj hipertenzioni arterial, shtypja e lartë e gjakut, edhe ajo është si rizik faktor. Domethënë, gjithë pacientët të cilët e kanë shtypjen mbi 130 me 80 quhen si pacient hipertenziv. Prandaj gjithnjë duhet të shkohet që shtypja e gjakut të jetë nën kontroll, me regjim higjienodietetik apo me tretman terapeutik me barna. Pastaj për smundjeve të tjera që janë si rizik faktor, është edhe diabeti apo smundja e sheqerit. Mendohet se prej smundjes së sheqerit afër 6% e popullatës në Maqedoni, po edhe më gjerë, janë me diabet. Pastaj hiperlipidemia, do të thonë yndyrnat në gjak, edhe ato janë rizik faktor. Ato vinë si pasojë pasivitetit fizik ose janë shumë pasiviteti, faktor. Pasiviteti fizik apo mënyra sedentare e jetesës apo mos aktiviteti fizik, kjo është faktor i riskut në vete. Dhe shumë e shumë rizik faktor. Edhe stresi, edhe mënyra e të ushqyerit dhe shumë faktor tjerë, domethënë këto janë gjithë faktor të riskut, të cilët e përshpejtojnë smundjen iskemike të zemrës dhe smundjet e tjera në përgjithësi. Sa i përket ushqimit, 500 vjet para erëson, një person ka thënë se nëse njeriu ushqehet me ushqim të shëndosh, atëherë nuk ka nevojë për barna. Mirë po, nëse njeriu nuk ushqehet me ushqim të shëndosh, atëherë barnat nuk kanë efekt. Do me thonë, doktor, do në thoni se si manifestohet smundja. Cilat janë shenjat klinike të kësaj? Po, shenjat klinike të smundjes iskemike të zemrës, formës më të rëndë, infarktit të miokardit, janë shtëngimin e gjoks. Pacienti ka shtëngim në kafazin e krahorëve, në pjesën e përparme, ka shtëngime të krahëve, po edhe të durrëve, sidomos të dorës së majtë, pastaj ka shtangim të nofullës së poshme
dhe ka edhe shenjat të tjera këshu manifeste nëse është infarkt, atërës ka edhe të gjersë të ftoht, gjersitje të ftoht, ndjenja se vdekjen e ka shumë afër, konfuz, dhe po, edhe shumë shenjat të tjera në varsisht prej formës e infarktit, prej lokalizimit dhe cilën enë të gjakut e ka kapluar. Pastaj si e diagnostifikoni ju? Diagnostifikimi i infarktit, pikë së pari miret anamneza e pacientit, dhe më thonë pyetet pacienti për ankesat që i ka. Pas astaj, bëhet edhe ekzaminimi tjetër, dhe më thonë pare inspekcioni, shihet, pastaj bëhet auskultimi, ndëgjohet, bëhet EKG-ja dhe në EKG kemë shenjat manifestuese. Ka tre faza infarkti, dhe më thonë, mund të ketë iskemi, kur e në gjakut e është ngushtume, lezion, forma e mesme, dhe nekroz, kur e në gjakut është për më shumë se 15 minuta, është ngushtuar, dhe atyre se e pëson nekroz, dhe më thonë, nuk mund të bëhet edhe rekanalizimi, sidomos kur thona ne orët e arta, 6 orë janë kriteriumet, tash që mund të bëhet rekanalizimi me stentime dhe me metodat e tjera. Pas asaj periude? Pas asaj periude, shkohet me tretman klasik, normal. Ne tani kemi kaluar në terapinë e smundjes. Domethënë cila është terapia në këso raste? Domethënë do na tregoni formën më të lehtë, formën më të rëndë, domethënë në mënyrë sistematike në nisjarime, pasi që në kod fundit shpesh ndëgjojmë domethënë e shpuan, i vendosën stent, kurse popullata nuk është informuar se për çfarë bëhet fjalë. Po infarkti miokardit ka forma të lehta, po praktikisht mund të jetë edhe formë e anginës stabile. Derisa pacienti është në shtëpi dhe ka shtëngim në gjoks, me gjitha të shenjat para prakisht që i sqarova, disa preative më të rëndësishmet, apo majoret, atëherë pacienti provon edhe merë një tablet e cila vetë në dëngju, quhet nitroglicerin. Nëse një tablet nuk i ndimon, mund të përdore të ditën. Nëse dita nuk i ndimon, të tretën veç më nëse s'ka ndim edhe dhimbja vazhdon më shumë se 30 minuta, atëherë duhet me shku te mjeku, të paktën të bëhet një EKG, edhe shihen shenjat manifeste, po pastaj bëhen edhe analizat e ekzaminimet laboratorike, si që është troponina, e cila për disa minuta të regon se a ka nekroz miokardi, a ka shenjat e infartit, dhe atëherë duhet të bëhet tretmani. Tretmani normal fillon varsisht prej formës me analgosedativ, dhe më të me injekcione që i pen pak për qecim, pak për dhimbje, nëse skalon dhimbja, është dhimbja pak më e forë, shkohet me narkoanalgjetik, normal, vehet kanila që të kemi linjë venoze të lirë për rast se duhet të jipet në mënirë venoze tretmani më varsisht për situatës. Pas të jipet aspirina normal në fillim një 3 aspirina, pas të jipet antikoagulans në formë të heparinës në çdo 6 orë, edhe gjithë tretmani pas të normal edhe oksigjeni dhe ato pacient vendosin në njësin e kujdesit intenziv koronar dhe monitorohen dhe më varsisht për nevojës për simptomeve. Mirë po, nëse ka erdhë pacienti shumë herët, atërës është... Faktori ko, është shumë rëndësishme. Faktori ko, dhe më thonë, pacienti stabilizohet dhe duhet të shvizohen orët e arta derisa mund të bëhet rekanalizimi. Dhe më thonë, bëhet para prigaditja pacientit edhe si pas mundësis, pasi metodat diagnostike invazive nuk i kemi të kapshme në Gostivar, fatkecisht jo tash për tash në spitalin klinik të Tetovës, mendoj se shumë shpejt dhe të fillojnë të të punojnë dhe të kemi shumë ma letë, përshkak se faktori kohë shumë me rëndësi. E atërës i dërgojmë pacientët në klinikën apo në institutin e smundjeve kardiovaskulare në Shkup, edhe atje bëhet stentimi në varsisht prej enës e gjakut që është kapluar. Nëse është kapluar, për shembull, enë e gjakut, arteria koronare e majtë, në fillim prej aortës, asaj thonë, veç është gjendje problematike apo left main, atërës veç me aorto koronar bypass. Faktikisht me urzimin e arterive koronare mund të shpëtohet. Dhe më thonë, kjo është këshu shkurt... Në mënirë, po, në mënirë si përfaqësore. Në mënirë telegrafike. Telegrafike. Doktor, në Gostivar, deri në cilën fazë pacientin mund të mbani? Fillimisht atë që duhet përdoren nitroglicerina, pa ato sa kanë efekte negative ose në ashtu situata është edhe... Jo, ato e kanë qëllimin që të bëjmë vazodilatatimin, apo zgjerimin e enëve të gjakut, konkretisht e enëve të gjakut ku ka pas ngushtim, dhe më thëmë të enëve të gjakut koronare, derisa një, dy përdorit e treta, dhe më thëmë, masi s'ka efekt, dhe më thëmë, dorë diçka serioze,
te pacienti, konkretisht me zemrën e pacientit, pastaj duhet, si thash paraprakisht, me shku te mjeku edhe me vazhdu ekzaminimet. Do më thonë, nuk ka kriterium e sa mbahet pacienti, derisa pacienti nuk është transportabil. Dhe më thonë, duhet të stabilizohet edhe pastaj në varësisht për gjendjes, ka raste për shembull që mund t'i trajtojmë këtu. Kemi edhe përpara kishim për shembull terapi e cila ishte e shtrejtë, po fatmirësisht e kishim dhe i trajtoheshim në festival. E pastaj, në varësisht prej moshës, prej gjendjes së përditshme, pacientët dërgohen për rekanalizim, dhe më thonë, bëhet metoda e PTCA-s, bëhet balon dilatatimi, eventualisht vendosen stentet apo metodat tjera invazive në varësisht për rastit dhe formës së infarktit. E pastaj rehabilitimi i kësaj sëmundje, pasi kanë kaluar gjitha këto? Pacientët të cilat janë me infarkt... Fillimisht duhet t'i ftoj edhe njerë teleshikuesit që të mund t'ju parashojnë pyetje, të shikues nderuar, ju lirisht mund t'i parashojnë i pyetje mjekut, doktor Sevadinit apo doktor profesorit Sevadin Mehmedi, për sëmundje që kanë të bëjnë me zemrën, por edhe me sistemin kardiovaskular, njëkohësisht edhe për sëmundje tjera, doktori është i gatshëm që t'ju përgjigjet, do të thënë, pyetjeve tuaja të rishikues të nderuar, pyetjet i bënin në rrjetin social të Facebookut në TV Globe. Doktor, arritëm të rehabilitimi. Pacientët pasti përjetojnë infarktin, kanë nevojë për një qetësi, edhe për kushte speciale në aspekt klimatik edhe në aspekt të shërimit. Te na, rastet të cilët janë të tillë, ne i dërgojmë në Ohër, atje ka institut i cili mirret me këto pacient, ku edhe janë ndërmikqyrje të mjekëve në aspekt të trajtimit, në aspekt të ekzaminimeve kohë pas kohë, dhe më thonë atje mund të bëhet edhe ehokardiografia e zemrës, mund të bëhet edhe koronar stres testi, mund të bëhet holter monitorimi i shtypjes së gjakut, holter monitorimi i ritmit dhe gjitha metodat tjera, edhe kushtet klimatike ja bëjnë të mundur pacientit që shumë më lehtë të përballoj atë gjendje pas infarktit. Do më thonë në Ohër, zakonisht i dërgojmë tash për tash. Doktor, ju jeni në Spitalin Gosiuari të punësuar me vite të tëra, edhe dikur keni qenë edhe drejtor i kësaj qendre medicinale. Do të na tregoni përsa i përket këtyre sëmundjeve të zemrës, si që ndonë situata në Gosiuar, është numri në rritje, që nga koha kur ju keni filluar të jeni në këtë repart, apo në këtë njësi, është numri në rritje, si që ndronë situata në nivel Gosiuar, ose të bëjmë komparacion me qytetet e tjera? Kryesisht, numri, dhe më thonë morbiditeti, apo sëmundshmëria e pacientëve, është në rritje për shkak se pacientët veç më edukata shëndetësore të pacientët është në nivel më të lartë, duke u bazuar edhe në kushtet e jetesës edhe në gjithë të tjerët, kështu që në krahasim me Republikën e Maqedonisë, niveli është parafërsisht i njëjtë. Mirë po, në përgjithësi, pacientët e kanë tretmanin më të mirë, për këtë arsye, morbiditeti është më i madh, hospitalizimi është në numër më i madh, mirë po mortaliteti apo vdekshmëria është më e vogël, për shkak të efikasitetit të personelit mjekësor, të mjeteve edhe të gjithave që shkojnë së bashku. Prej kur funksionon ky repart në Gosiuar? Mendon njësia koronare intensive prej viteve 80-85. Më thënë që atëherë funksionon në... Po, funksionon, mirë po tash është në nivel më të mirë, ma e pajisu me mjete dhe kushtet për pacientët janë më të mira. Mirë, atëherë të rishkës nderuar, unë edhe njerë do të juftoj që mjekut apo doktorit të sonqëm që kemi misafir në emisionin zonë e debatit të i parashoni pyetje në rrjetin social të Facebookut, kurse regjin do të alusë që të bëjmë një pauzë marketingu, e pastaj do të kthehemi në studio të vazhdojmë biseden me doktor Sevadinin dhe do të ndrojmë temën, tani nuk do të flasim më për smundjen, po për organizimin shëndetsis apo organizimin shëndetësis në nivel republikan dhe në Gosiuar. Do t'alus regjim për pak marketing. Muzika.
Kompania Lato Gerizbaum Meseli në Gostivar është e para firmë në Macedoni e profilizuar për shërbime me skeleri, montim, shmontim, skena dhe mikroskena, podiume e të tjera. Me Lato Gerizbaum ju do të keni shërbimet më të kualifikuara në vend dhe me siguri të padiskutueshme, gjë për të cilën kompania ka fituar markën tregtare në Gjermani. Ne jemi të parët dhe të vetmi që ofrojmë shpejtësi në shërbimet tona, cilësi në punën tonë, punonjës të specializuar, komoditet në atë që ju shërbejmë, skele e garantuar për të punuar. Lato Gerizbaum mbështetet fort në tokë, ngrihet sigurt në qiell. E gjeni në Gostivar në rrugën Ilindenska 185, në kilometrin e parë të rrugës Gostivar të tokë. Ital Rolet Gostivar, me një traditë dhe profesionalizëm, me staf të gjerë dhe të kualifikuar, vazhdon që ofroj roleta moderne të lojeve të ndryshme nga alumini. Roletat mund të bëhen me porosi dhe me disa modele, ata mund të funksionojnë në disa mënyra, me hapje të thjesht, me hapje mekanike, me hapje elektrike me motor, ndërprerës, telekomand dhe senzor, varësisht nga kërkesa e klientit. Ital Rolet pas përvojës disa vjeçare ka zgjeruar veprimtarin, përveç roletave ju ofron dyer dhe dritare nga plastika dhe alumini. Falë seriozitetit dhe përkushtimit ndaj punës, tek Ital Rolet asnjëherë nuk mungon cilësia, sepse materiali punues është importuar nga Italia. Dhuroni shtëpisë suaj roletat, dyer dhe dritaret më të mira, sepse ajo ndërtohet vetëm një herë, prandaj meriton kualitet evropian. Ital Rolet, punime unike nga alumini. Ndërmarja Derala Boden, e cila vepron në Gostivar, është ndërmarje me renome në rrethinën tonë, e cila lë pas shumë vite të punës së suksesshme. Derala Boden nga Gradeci, me traditë dhe profesionalizëm, me makina të sofistikuara bën nivelizimin dhe shtrimin e dyshemeve me glazur finale, si dhe shtruarjen e dyshemeve industriale, të gjitha me çmime të voliqme. Derala Boden, ndërmarje e njohur për të gjithë, me përvoj suksesi, kualiteti dhe preciziteti, në hap me risit bashkëkohore. Mjafton të na vizitoni dhe të bindeni për të gjitha. Derala Boden e gjeni në Gradec, në supermarketin me të njëjtin emër. Gartenbau Celi, kompanie specializuar për rregullimin e hapësirave të ndryshme. Gartenbau Celi ju ofron kupëza nga betoni, të llojeve dhe formateve të ndryshme, si dhe me disa kombinime ngjyrash, të cilat dedikohen ekskluzivisht për dekorimin e oborreve, trotuareve, parqeve dhe kopshteve. Ndërmarja posedon një teknologji moderne për rënditjen e elementeve nga betoni, për të cilën dëshmon edhe numri i madh i klientëve. Për më shumë informacione, ju mund të na kontaktoni përmes numrave të telefonit ose mund të na vizitoni në fshatin Çajl e Vjetër, ku ne ju mirëpresim. Gartenbau Celi, bën atë që sheh syri. Stafi Disco Select jufton të festoni së bashku, gëzuar vitin e ri 2014. Argëtim dhe zbavitje deri në pafundësi me Rovena Stefa. Blero.
është njëjtë, s'është njëjtë. Pa dy është ndryshe krejt, ndryshe krejt. Zhurata Ahmetaj. E di që ka kona shumë, me bosi une, beres bitch around, jom veçone. Premtim Nuhiu dhe Asbe. Zemra të dëmë ty, o mor djallë, o mor djallë. Si dhe muzik me DJ. Argëtimi ka një emër, e gjithë kjo në një vend, në restoran Albiz Gostivar. Stafi Disco Select ju mirëpret dhe ju uron gëzuar vitin e ri 2014. Po, jemi rikthyer sërish në studio dhe vazhdojmë me emisionin Zona e Debatit, të nderuar televizionistë, emisioni i cili tani më e keni të njohur që organizohet nga studiot e TV Globit, edhe atë jemi drejt për së drejti. Mysafir doktor profesor Sebahedin Mehmedi, subspecialist apo specialist internistik, subspecialist kardiolog, ish drejtor në spitalin e Gostivarit në periudhën prej vitit 1999-2010. Doktor, do të ndrojmë temë tani, nuk do të flasim për atë që ju jeni, keni titullin shkencor, po por tash do të flasim në aspektin e përgjithshëm, do të thënë që do të flasim për shëndetësinë në përgjithësi, organizimin e saj në nivel të Republikës Maqedonisë dhe në Gostivar, do të thënë problematike cila besoj se i tangon edhe mjekët por edhe pacientën. Dua të bëjmë komparacion dhe krahasim me vendet e fillimisht Gostivar, qytetet e tjera në Maqedoni, pastaj atë komparacionin Maqedoni dhe regioni i Ballkanit e më gjithë. Shëndetësia, po edhe jeta në përgjithësi, bëhet me finansa. Nëse marrim për bazë se finansat në shëndetësi janë të pakta, mendohet se mbi 300 milion euro janë finansat e fondit shëndetësor. Nëse bëjmë një komparacion me Slovenin, e cila ka mbi 1 miliard për shëndetësi, edhe mund të paramendojmë se çfarë shëndetësie mund të ketë në atë republikë edhe sa në republikën tonë. Mirë po kohëve fundit apo viteve fundit, ka lëvizje në aspekt të investimit në shëndetësi. Thjesht edhe në qendër në spitalin e përgjithshëm të Gostivarit, kemi mjete të sofistikuara që na sjellin kohë të fundit dhe ato nëpërmjet të mjeteve mund të japim një kontribut edhe tretman më të mirë të pacientëve. Për shembull mund të përmendim se në repartin e mjekësisë interne na kanë sjellë një aparat ehokardiograf i cili është shumë i sofistikuar, kanë sjellë një koronar stres test i cili bën vlerësimin e pacientëve, domethënë është një formë që tregon se si është gjendja e zemrës në gjatë stresimit, domethënë gjatë lëvizjes në aparat të trakën. Kështu që në përgjithësi ka investime, mirë po fatkeqësisht ndonjëherë pacienti i sëmuri nuk i shehë investimet e mëdhaja, po i shehë mungesat e vogla. Në njëherë mungojnë sendet të vogla, edhe pse ministri... Po, edhe pse... Une, doktor, fillimisht dua t'ju pyese, mund të themi lirisht se jemi në hap me kohën. Kam parasysh mungesën e mjeteve materiale, po sa është buxheti i Ministrisë së Shëndetësisë? Më thënë, sa ato mjete shpërndahen në vendin e duhur? Ju tha që ju kanë sjellë, më thënë, mjete, mirë po, realisht sa jemi në hap me kohën? Bota perëndimore në gjithë e dim se investon në mjekësi. Po, po. Edhe te na në kohë të fundit ka investime, investimet në shëndetësi thamë se nuk janë të duhura, mirë po duhet kohë se asesi nuk mundet të shkojmë në trend me kohën apo me shtetet e rajonit edhe të botës. Mirë po investime si duket vetë shka edhe ato reflektojnë në knatësin e populatës me shërbimet shëndetësore.
Mirë po, ende, si pas me, nuk janë të mjaftushme. Doktor, si pas gjitha anketave që dalin tuk e ne, po edhe jashtë, më thënë, edhe rekomandimet nga Bashkimi Evropian është se të luftohet korupcioni. Kurse si pas anketave, gjithmonë në radhitjen top 1, top 2 është gjithësia, mjekësia, më thënë, sa kjo është e shfaqur, tani mos e marim parasyshat metodën klasike të korupcionit, po ka metoda tjera forma të ndryshme, më thënë, të që mund t'i themi lirisht se është në sferën e korupcionit. Sa mund të hasen, ose sa hasen në shëndetësin, në gostivar, por pse jo edhe në nivel republikan? Në gjitha profesionet, sidomos, kur sistemi nuk është në nivel, edhe ajo mund të vinë në shprehje më shpejt edhe më shpesh. Në qendrën spitalore të Gostivarit, manifestimi tillë nuk është i shprehur. Mund të jetë sporadik, mirë po, në përgjithësi, gjendja është e mirë dhe nuk shoh shenja të korrupcionit në aspekt të pacientëve. Janë atë formën klasike, mirë po, në format të ndryshme, mund të themi se tani, jo se ka korrupcion, po ka format të ndryshme të obstrukcionit, që mund t'i themi. Vim pacienti se gjen mjekun. Vim pacienti, por nuk e njohu doktorin, s'ka kujt i drejtohet. Vim pacienti cili është i panjohur për mjekun, por që duket se materialisht mund të qëndroj mirë, pas të mjeku i thadë në dëgjo, hajde më vonë ti të ordinanca ime për i private dhe i shqyrtojmë të problematika. Kjo në një farë forme del jashtë asaj, dhe më thënë që mjeku fillimisht duhet, sidomos në institucionin publik, të jetë në shërbim të qytetarve për të gjithë një loj. Para prakisht, si kur të më pyet që në mu, çdo student, faktikisht do në zanës i shkollës mesme, para se të regjistrohet fakultet, e kisha trajtu me një psikotest. Se të jesh mjeku i mirë, duhet të jesh paraprakisht njeri i mirë. Dhe ka edhe njerës të mirë, mesatarisht të mirë edhe shumë të mirë. Dhe më thonë, të kësaj kategorie kemi edhe në Gostivar. Mirë po, ndodhen edhe sendet të tila. Po prandaj e ceka edhe paraprakisht, se kur sistemi nuk funksionon në shumë pore të jetës, normal që ashtu keq përdorime mund të ketë edhe në shëndetësi. Raste ka, mirë po ato raste nuk janë aq të shprehura, janë të izoluara dhe fundit ka shumë ordinanca të cilat funksionojnë, ka edhe mjek që prejudikojnë që këtu mjetet janë jo bashkë të sofistikume, duhet presish rent, pa hajt pas ditet e unë, mirë po ato janë individ që e bëjnë dhe mendoj që nuk është e drejt për pacientet, për shkak se spitali ofron gjitha mundësit për shërim të çdo patologjie. Ose thjesht të përcaktohesh, o të jesh në sektorin publik, o të jesh në sektorin privat. Më thënë, ne tani kaluam në temën e reformave në shëndetësi. Ministria e shëndetësisë, më thënë, ka paralajmëruar reforma, ka paralajmëruar, i ka filluar më veç reformat, duke filluar nga sistemi elektronik i udhëzimeve, deri te forma e pagesës si pas kontributit. Më thënë, a duhet të, në këtë fond, më thëmë, të trajtohet mjekësia edhe në atë këndvështrim ose në atë aspektit, o punon në sektorin publik, o jenë në sektorin privat. Më thëmë, sa këto ndryshime shoqëria është e gatshme, ti kap, ose sa këto ndikojnë pozitivisht ose negativisht në punën e mjekve dhe të pacientët? Këto projekte, si projekte janë të mira. Mirë po për këto projekte, para prakisht, ministria është dashë të bëjë edukimin e populatës, edukimin e personelit të mesëm mjekësor, mjekëve të përgjithshëm dhe specialistëve, e tek pastaj të ve në përdorim këto programe. Programet janë shumë të sofistikuara edhe shumë të kapshme, mirë po problemi që ndronë edhe në teknikën e cila është pak jo e sofistikuar. Kështu që nëse e marim, ka probleme të cilat mendoj që me kohë dhëtë
do të kalojnë. Për shembull, bëhet vlerësimi i mjekut sipas punës që e bën. Po. Mirë po, ministria nuk ka dhënë paraprakisht se si mjeku duhet të arrijë rrogën e vete. Do më thonë... Nuk e ka gjithë formës e si dërit e rrogë. Po, do më thonë, qëfar punon në mënirë elektronike, lajmërohesh në ministri për çdo punë që e ka bërë brenda ditës. Mirë po, ato nuk janë reale, përshkak se një mjek e marim për shumë që punon me metoda gjysinvazive, ati ka edhe pikë ma shumë të cilët mund të shpijen dhe të rroga ma e madhe. Mirë po, është metodologi problematike edhe për momentin nuk është reale. Doktor, a janë, a i ka parapa ministria këtë që thoni ju, dhe me thënë, si pas kontributit, është në gjendje ministria ta vlerësoj, dhe me thënë, ose a ka formë se si vlerësojt të tretmani një të smuri nga një smundje pak ma e thjesht, dhe një të smuri nga një smundje e zemrës, ku përgjëtsia, riziku janë më të larta. Me thënë, a vlerësojnë këto më shumë, ato më pak e si është? Për çdo smundje ka protokole. Ashtu. Ato protokole janë edhe në shtetet e tjera, janë edhe në kohë të fundit edhe të na. Dhe më thënë, si pas protokollit shërohet edhe smundja, qoftë kardiovaskulare, apo dhe sistemet të frimarjes edhe digestif apo tjera. Dhe më thënë, kjo është në gjitha nivellet një bërë. A i vlerëson ministria këto, në të formën e kontributit për të uakthije në mjete? Jo, nuk kam dëgju se ndë një mjek, po, ka nga 100 mjek i ndajnë si më të sukseshëm. Mirë po kriteriumet, se si ato ndajnë të sukseshëm, unë se kam qartë. Në qëfar kriteriume bëhet ajo? Ndoshta bëjnë një farë vlerësimi, mirë po unë që ka shohë në repartin ku jam unë, nuk e shohë të arsishme se dikush shpërblehet me 30.000 denar, apo konvertim në 500 euro, e dikush jo, a në praktik dikush punon shumë ma shumë se ajë që është shpërbli. Diçka nuk është në regullë, ose në ministri, ose të programi. Dhe me thënë, hasni vështërsi me këta... Në praktik po, a në teori... Në teori... Në përëndim, pra, ki sistem është... I aplikushëm. I aplikushëm në kriteriumet të caktuara. Dhe më thonë, këtu, në teori është, mirë po në praktik duhet kohë të kaloj, edhe ne të shojmë benefitin e këtive ndryshimeve në shëndetësi, në aspekt të sistemit elektronik. Kjo është se i përket, doktor, personelit mjekësor, po sa në këtë drejtim janë përgatitur pacientët, që të balafaqojnë me këto të lashe? Pacientët veç sa i përket regjistrimit elektronik në përmjet mjekut anë, edhe pacienti për patologjit caktume, uzohet e mjeku i caktume specialist. Veç kanë fillu edhe pacientët të adinë, mirë po, ka raste për shumë kërë pacienti nuk ka rinë të marë uzim për të specialisti, prandaj ka edhe prioritet në programit që në shumë të sofistikume. Edhe veç edhe pacientët veç kanë fillu të mësajnë këtë mënirë të punës. Dhe më thonë, programi është i hatashëm, shumë i mirësh, mirë po duhet kohë edhe duhet e para prakisht një përgatitje para prakisht. Për ndryshe, tash veç pacientët edhe nuk pretë. Vim për shumë është caktum për koronar stres test, apo për heokardiografi, apo për dhe qoftë metod tjetër diagnostifikuese, aj nuk pretë rend, ne dina kohën, edhe në kompjuter e shek emnin, bëmnin, hin pacienti, kry pun, faktisht për të dianët është ma mirë. Do të liket pritjeve kësaj pa. Për perspektiv, me ndoj se do tjetë ma mirë, veç ka fillu. Doktor, Ministri Shëndetësi, dhe me thanë, vazhdimisht është në lëvizje, shofim se është bukur aktiv në drejtim të transparencës, si që me thënë. Me thënë, paralajmëron vazhdimisht investime, ju atë e përmendët edhe më herët, me thënë, sa në këtë drejtim mjetet ndajnë në mënirë transparente, dhe kështë thënë, edhe atë problemin që ju e përmendët se mjetet kemi mjetet të sofistikuara, mirë për mungojnë mjetet bazë. Më thënë, në këtë drejtim? Investime ka. Nëse bëjmë krasime se ku ka investime dhe sa ka, ajo është një temë tjetër. Dhe më thënë, duket se investime ka edhe në Spitalin Gustivarit, edhe në Spitalin Klinik të Tetovës, mirë për nëse e marim për shumë se para një vjeti apo dy vjeti ka pas edhe renovime të mbi 20 spitaleve në Maqoni, vesh në dy në pjesën e banuara me shqiptar, vesh shihet se në qëfar proporcioni ndajnë edhe mjetet. Mirë për në përgjësi vesh ka fillu të ketë
ndarje edhe në anën tonë. Mirë, doktor, u sjellin aparatet ndaja, thatë aparat, si pa temrin e aparatit? Korona, ehokardiografia, korona, stres testi, po, kushton. CT aparati, e zdi qëfar në kanë sjellin në komunë në gostivarit. Mirë po, hasëm pacientin atës të duhet të shkët të blej një injekcion, një injekcion shumë të thjesht një vitamin C, ose të blej një sistem infuzioni, ose, me thënë, këto se ende mungojnë. Tani ne flasim për në Gosivar, po së disi që ndronë situata në vendet tjera. Gjdo kundi. Ankesa gjdo kund ka, mirë po, ministrin e kemi ministr pak si populist, bën vizita në për spitalin, luan rolin e portparolit, mirë po, ministri duhet jetë ministr. Ka përparim në shëndetësi, mirë po, është një keqe se me këtë politikë shëndetësore, thjesht pacientët kanë fillu edhe të frigohen të shkojnë të mjekët. Për shkak se ashtu është e shfaqur në media se vetëm pacienti ka të drejtë, po, normal që pacienti ka të drejtë, mirë po, ku janë të drejtat e personelit shëndetësor. Dhe më thonë, duhet kohë të kalone edhe paralel të gjithë të kenë të drejtë pacientët normal. Mjekët ekzistojnë për pacientët. Shërbimi duhet jetë në nivel. Ashtu, më thonë, para disa ditësh në këtë drejtim se ku janë të drejtat e mjekëve, është formuar apo ekziston dhoma e mjekëve. Po. Sa funksionon në Gosivar? Kemi edhe kryetarin e dhomës të mjekëve, veç ka fillu të funksionone, se asë njëherë... Ajo do të merë me avansimin e punës e mjekëve. Absolutisht. Mirë po, jo me mbrojtjen e të drejtave të mjekëve? Gjitha sugjerimet, gjitha mangësit që egzistojnë në spitalin e Gosivarit, në përmjet të dhomës e mjekëve, në Gosivar, do të përcilen në nivel të dhomës e mjekëve të Maqionisë. Dhe më thonë, ka lëvizje në të mirë. Doktor, si që ndronë puna fondi sigurimi shëndetësor dhe repartet private, ja të themi dhe më thënë spitale apo ambulantat të ndryshme private, dhe relacioni fond institucion publik. Me thënë, këtu a ka dalime, në qarë pozicione është jeni kundrejt fondit? Po tash, institucionet shëndetësore publike janë publike, mirë po kemi edhe institucionet private. Mjetet në fond janë të kufizuar. Kështu që institucionet që janë private, ato kanë mjetet shumë të sofistikuar, nuk ka nevoj të përmendim, janë 2-3, edhe ato janë të koncentruara në Shkup, bile-bile, edhe një pjesë madhe e pacienteve nga Kosova vinë aty, mirë po, e këshim fjallën për se si mjetet shpërndahen në institucionet publike dhe private. Mendoj që nuk është shpërndarja e duhur, e barabart, të publiket edhe të privatet. Një sasije madhe e mjetetve shkon të institucionet private, prandaj edhe institucionet shëndesore publike veç në ngelin edhe pa mjek të cilet kanë arritur dheri në atë nivel për një kohë shumë të gjatë. Po mos shpërndan mjetet si pas kontributit, mos japin ato mos shumë kontribut në këtë drejtim? Ato kontribut japin normal, përshkak se kardiokirurgia nuk funksionan në institucionin shëndetësor publik. Disa vite proklamohet se do të hapet institucionin, në më tanë kardiokirurgia, mirë po kemi di kardiokirurgi të cilet janë private dhe normal. Pacientet ma mirë të holat shkojnë të institucionet private se të shkojnë jashtë shtetit. Mirë po ato janë sumat të mdhajat të holave, a fondi është i kufizuar. Si që ndronë puna me hapjen e kardiokirurgjisë në Tetovë, është paralajmëruar me vite dhe sa keni informacione në këtë drejtim? Nuk kam të dhëna konkrete, mirë po e di se aparati i koronarografisë, të më thonë është aparati cili bën vizualizimin e enëve të gjakut në përqindje, a fër 100%, aja aparat është ndoshta një vit atje, mirë po mjekët duhet të ashtë të edukohen në Institutin e Smundjeve Kardiovaskulare në Shkup, normal edhe në ohër kemi edhe agje, dhe pastaj ndoshta. Mirë po për kardiokirurgji nuk shoh para kushte, dhash zoti sa më shpejt, përshka këse ajo spital klinik, e spitali klinik duhet të jetë 3 vite, pas 3 vite dhe duhet të jetë klinik, dhe shpresojmë që edhe kirurgjia invazive
kardiologjike dhe në përgjithësi do të jetë më afërsisht, po. Si qëndron, si qëndron puna e raportit ndërmjet kolegëve? Sa ka bashkëpunim realisht në ndërmjet kolegëve në a formohet ai kolegiumi mëngjesit dhe po. E marrim për shembull e gjithë kjo të jetë në dobi të pacientëve. Absolutikisht. Thash personeli shëndetësor gjithnjë është për pacientët. Nuk janë pacientët për mjekët. Si mos kishte pacientë edhe patologji, mjekët s'kishin çka të punojnë. Domethënë, në popullat për shembull ka raste kur vin pacienti dhe thotë, pse mjekët nuk e shohin atë pacient, po veç një mjek e sheh. Ju nuk qëndroni mirë ndërmjet. Në praktik nuk është ashtu, ashtu shihet prej jashtë. Domethënë mjekët janë shumë kolegial, mjekët kanë bashkëpunim, mjekët e kanë mbledhjen e mëngjesit, mjekët e kanë raportin e mjekut i cili ka qenë kujdestar, pastaj mjekët në repartin tonë kanë edhe vizitën kryesore të mërkurën, domethënë gjithë mjekët janë të njoftuar për rastet që janë të spitalizuara. Mirë po, mjeku i cili udhëheq pacientin, normal se ai ka vizion, pse e ka pranuar, si do ta trajtoj, çfarë ekzaminimesh do të bëj deri në përfundim të ekzaminimit, trajtimit apo rekomandimit në institutin në Shkup apo dikun tjetër. Ashtu, doktor, do të bëjmë një pauzë shkurtër publicitare, e pastaj do të kthehemi sërish në studio, do të përgjigjemi pyetjeve të teleshikuesve. Do ta lutem regjin për marketing. Të gjithë po vinë Alba Fon, prandaj bashkangjitu edhe ti, mbaj numrin që ke dhe përfiton nga çmimet dhe shërbimet më të mira. Fol Shqip, Alba Fon. Një dimension tjetër, ndjenje të veçantës e plotësuar me të gjithë komoditetet që kërkon një restorant modern. Vend ideal për organizimin e ahengjive tuaja, si dasma, fejesa, styneti, mbrëmje të maturës, mbrëmje muzikore dhe shumë të tjera. Restorant Arena posedon dy sala deri në 500 ulse, si dhe parking për vetura.
Tek ne do gjeni shërbime profesionale dhe menu të pasur me specialitete vendore dhe europiane. Gjithçka menduar mirë, që ju të dashur mysafir të ngjeni rehat dhe të shërbeni në mënyrë më të mirë. Çmime korrekte dhe shërbime profesionale ofron kompleksi Arena. Vizitojeni në lagjin Mllaki dhe binduni në shërbimet që ofron. Nëse keni në mendje një dhuratë të cilën nuk e gjeni askund tjetër, vizitojeni 99 Shop. Oferta ekskluzive për të gjithë ju. Orendi shtëpiake, kozmetik, argjendari, suvenire, lojra për fëmijë. Të gjitha të zgjedhura me kujdes, vetëm në 99 Shop, Gostivar. S'kemi që të themi më shumë, 99 Shop, ju në rëndë. Po, rikthehemi sërish në studio dhe vazhdojmë emisionin Zonë e Debatit, i cili transmetohet drejt për së drejti nga studiot e TV Globit. Vazhdojmë me pjesën e fundit të emisionit me mysafirin Dr. Sebajdin Mehmedin dhe të lëshkojnë nderuar kemi arritur në pjesën për të përgjigjur apo në pjesën e përgjigjes së pyetjeve të teleshikuesve apo pyetjeve tuaja para shtruar mysafirit apo dedikuar për doktorin sonde. Doktor Betri Zilali pyetën, çka është holteri për shtypje? Holter monitorimi 24 orësh i shtypjes së gjakut. Domethënë te pacientët të cilët kanë hipertension apo hipotension, merret një aparat i cili është portabël, vendoset te pacienti dhe 24 orësh, edhe ajo ka një manzhet çdo 15 minuta e mat shtypjen dhe në atë formë pacienti mban edhe ditar për aktivitetet brenda ditës, i shënon, e pas të ajo kaset shkon të mjeku, në përmjet kompjuterit me program caktuar, shihen se si është shtypja e gjakut për 24 orë. Edhe në atë mënirë, pas të mjeku e ka më lehtë që të caktoj terapinë, dhe më thonë se si të ndahet doza e barit, më vazhësisht prej pikave, dhe më thonë prej kur është shtypja e lartë, kur është i ulët, domethënë edhe tretmani është shumë më i suksesshëm. Kjo është holter monitorimi 24 orësh i shtypjes së gjakut. Lecon punën edhe mjekut edhe mjeku, pacientit. Për të mirën e pacientit, kuptohet. Esra Saliu pyetën, më thanë të bëj KST. Çka është kjo? Korona stres testi është një metodë gjysinë invazive kardiologjike. Domethënë me korona stres test ajo bëhet me dy metoda, me ergometer biciklet të pacient, dhe më të është një aparat në formë të bicikletës, pacienti lëviz, ati shihet frekvenca, shihet shtypja, shihet gjithë performansat, se si qëndron zemra gjithë sforcimit fizik. Dhe më të EKG-ja është, kur është pacienti në qëtësi, koronar stres testi, si pas brusit metoda tjetër, e pare ishte ergometer bicikl, atërës bëhet nivelizimi pjertësia në disa minuta, në katër faza, edhe shihet se si do të reagon zemra në sforcim fizik. E mjeku normali shef parametrat vitale, të cilët janë si indikacion për atë metodologi, dhe pastaj në bastë asaj, shihet se si janë rezervat e zemrës në sforcim fizik. Dhe më thonë është metodë semi-invazive kardiologike. Ashtu. A i pengon zemrës duhani se vdes, as mund të lë, thatë Vafire Stafaj. Po, ju e përmendat në fillim që mirë, duhani po. Ma mirë ta lesh duhanin, se duhani që le juve. Ashtu fanë në popullat. Dhe më thonë duhani është një prej risk faktorëve, e përmendëm parës, dhe dhe më thonë e përmendëm gjithë se si ndikon duhani. Dhe më thonë është një prej risk faktorëve, ndoshta më kryesorët. Bën mirë që të provohet lehtë. Të provohet edhe të lihet, jo të rallohet, po të lihet, për shkak se manifestohet shumë keq në smundjet iskemike të zemrës.
Përshëndetje, desha me pyet doktor Sebajdinin se një gjalë i Agjës ka pësuar infarkt dhe i kanë vënë dy stenda. Çka të bëjmë më tutje? Pyet Hana Arifi. Dhe më thamë, masi pacienti vetë ka pësu infarkt, janë vendos stentat. Stentat, dhe më thamë, në atë vend ku ka pas ngushtim të enëve të gjakut, ato janë e imitojnë enën e gjakut, janë metalike, edhe tash janë shumë të sofistikume, bile kanë edhe barnat të cilat për një kohë të caktuar zbërthehen, bile tash edhe në kohë të fundit ka edhe stenta që një kohë të caktuar, derisa bëhet rekanalizimi, ekzistojnë e pastaj resorbohen vetë. Domethënë kjo është vetë. Edhe ashtu, ende janë në përdorim te na për shkak se janë shumë shtrejt, edhe në të ardhmen edhe ajo do të bëhet. Domethënë pas stentimit duhet pacienti të ketë një regjim të ashpër higjienodietetik dhe të ketë kontrole të caktuara të mjeku. Nuk është pa tjetër pas tentimit çdo herë të shkohet në klinikën e kardiologjisë, kemi kardiolog edhe në Gostivar. Mund të edhe këtu të bëjnë ato? Absolutikisht, po edhe pse shumica shkojnë në klinik. Ka mjete të sofistikuara, kur janë invazivet, po, gjysë invazivet i kemi edhe na, edhe në mënyrë kemi kolegë që punën shumë. Dhe pasi kam vendosë ten, mund sërish të vinë bëjnë kontrolat absolutikisht, edhe absolutikisht, po. Përshëndetje për kardiologun e parë shqiptar në Maqedoni dhe urime për mbrojtjen e tezës së doktoraturës në nivel evropian. Kam një pyetje, si të mbrojmi nga infarkti dhe cilët janë rizik faktorët që shpijen në këtë smundje? Pyet Leonora Sheu. Ne në fillim i cekëm, i përmendëm, mirë po unë e dua për hirtë koreksis në dajtë telëshikuesve, i parashojmë pyetje dhe ju do të përgjigjeni. Po, do më thonë, preventiva ndaj infarktit të miokardit, e është stadiumi më i rëndë i manifestimit të smundjes iskemike të zemrës, do më thonë, thamë se rizik faktorët janë të pa modifikueshëm, moshë gjinia dhe të modifikueshëm. I përmendëm, tash në mënirë të shkurt, do më thonë, duhani, shtypja e lartë e gjakut, diabeti, yndyrnat në gjak, mënira sedentare e jetesës, ushqimi, obeziteti, dhe më thënë trashësia, dhe më thënë gjitha këto janë që njeriu, apo ai i cili, sidomos nëse ke predispozitë familjare, atërës është pak problem, mirë po, këto janë punë të cilët pacienti duhet t'i bëj për vete, pa marë parasish, sidomos nëse është me predispozicion familjare. Dhe më thënë duhet t'u ike gjithë këtire, t'u unisë për duhanë. Qarë smundje është infarkti dhe si të mbrojmi, cilët janë në shkaktarët më të mdejt për paracitje në kësaj smundje, pyet Samet Muqa, ju sa i përmendën, dhe me thamë. Po, e njëjtë është, pyet të përgjigje. A ka tjetër profesor doktor të ne, pyet Meti Neziri. Me sigurie ka fjallën e a ka profesor doktor, në aspekt të titullit shkencor dhe me sigurie në këtë profil. Në këtë profil, momentalisht, jo, shpresoj se do të ketë, përshkak se ka mjek, ka edhe relativisht matri, ka edhe të tjerë. Universiteti është, universitetit i duen edhe shumë ma shumë profesor, në universitetin e Tetovës ka edhe, kam edhe shumë kolegë të cilët kemi qenë bashkë në universitetin e Tiranës, e kemi kryë bashkë, kemi bashkëpunu, edhe ato veç janë të i punu. Kështu që shpresoj se asë njëherë nuk është mjaftushëm të ketë edhe ma profesor, të ketë edhe ma shumë mjek, po kualitativ. Ashtu. Gjithë një duke kërkuar dhe insistuar që të kenë nivel, po. Edhe të kenë kualitet, kuptohet. Një pyetje për doktor Sebajdin Mehmetin. Çka është holteri për ritëm? Pyet Liridon Niseini, e përmendët edhe në fillim, se është një aparat i cili bën matjen e shtypjes, po matjen e shtypjen. Kjo për ritëm është. Kjo është për ritëm. Dhe më thonë ka aparat, po holter dhe më thonë për ritëm, a ishte për shtypje, kjo është për ritëm. Ka raste, për shumë, dy patologi mund të ketë zemra. Mund të ketë problem në përqueshmërin e ritmit të zemrës, dhe më të shregullim të ritmit, edhe mund të ketë iskemi, lezion apo nekroz, dhe më të në formë të smundjes iskemike të zemrës apo infartit. E kur është ritmi shregulluar, atër nga mjeku preferohet që gjithashtu si aparati për monitorimin e shtypjes, kjo është aparat për monitorimin e ritmit. E njëjta metodologji, pacienti e mban një dit, mund të mban e dy dit, tre dit, e pastaj normal deshifrohet në përmjet të kompjuterit. Edhe ati shihet e ritmi dhe mbarësisht prej qërgullimit të ritmit, që ka me qindra format të qërgullimit të ritmit, atyres edhe preferohet terapie e duhur, si me thanë, me sy qelë. Mirë për mjekun, mirë për pacientin. Edhe rezultatit jenë matë mira, normal edhe prognoza.
Si zhvillohet infarkti te smundja e sheqerit, pyet Elvir Kaso. Te smundja e sheqerit apo te diabeti i sheqerit, zakonisht kemi angiopati diabetike dhe neuropati diabetike, domethënë dëmtohen enët e gjakut, po jo vetëm të zemrës, po në mënyrë forma është më e përparuar e aterosklerozës së generalizuar. Po prandaj edhe të smundja sheqerit edhe smundjet e sistemit kardiovaskular janë më shumë të shprehura. Domethënë, me manifestimin e smundjes sheqerit kemi dëmtim më të madh të enëve të gjakut dhe kjo reflektohet edhe te enët e gjakut, faktikisht enët koronare. Domethënë, mirë po, shpesh mund të kemi silent iskemia, i thonë. Domethënë, iskemi e mshehur, iskemi e qetë, kur pacienti aty ndoshta e ka parashtruar pyetjen se te smundja sheqerit shpesh pacienti e humbën edhe ndjenjen e dhimbjes, pastaj nuk mund të hetoj se ka infarkt ndonjëherë. Ka edhe ashtu raste të tilla për shkak të sensitivitetit të dëmtuar edhe të enëve të gjakut, të cilët dëmtohen pavarësisht moshës. Kështu që ato pacient mund të apsojnë edhe infarktin, mos kenë dhimbje. Vetëm shkaku i smundjes sheqerit për shkak se e ka masku smundja e sheqerit, shenjën klinike të infarktit apo smundjeve tjera kardiovaskulare. Pyetje për doktor Sovedin Mehmedin, çka është angina pectoris dhe si shërohet, pyet Valbona Stafaj. Po, angina pectoris në Shqip, shtëngim në gjoks. Shtëngimin e gjoks, dhe më thënë angina, shtëngimin e gjoks mund të jetë, dhe më thënë në kafazin e krarorit ka pacienti dhimbje, mund të jetë se formës stabile, e cila kalon me një tretman shumë të thjeshtë edhe prej mjeku të përgjithshëm, ndonjëherë edhe në shtëpi, angina kur është jo stabile atë rrethant paraprakisht, i jepen disa tableta sublinguale apo faktikisht nitroglicerina, nëse nuk kalon me të parën ditën, atëherë ajo mund të jetë një fazë që mund të shpijë deri te infarkti miokardit, faktikisht te nekroza e miokardit. Dhe më thonë, angina pectoris është shtrëngimi në gjoks e cila manifestohet edhe me shenja tjera që paraprakisht i përmendëm. Përshëndes të gjithë stafin realizues të këtij emisioni, ju falënderit dhe në veçanti përshëndes doktor Sebajdinin. Kam një pyetje për doktorin. Bëhet fjalë për një shokun tim i cili ka probleme me aritmin, është 32 vjeçar dhe pyet se çfarë duhet të bëj. Ju falënderit, pyet Arsim Stafaj. Domethënë, nëse pacienti ka aritmi, domethënë jo ritëm të shpejtuar, jo tahikardi, aritmi, atëherë paraprakisht duhet të kontrollohet, duhet të bëhen ekzaminimet bazë që mund t'i bëjmë në këtë nivel të kardiologjisë në Gostivar, e pastaj, nëse është patologjia, çrregullimi i ritmit, nëse është pak më malin, atëherë do t'i preferohet të bëhet një holter i ritmit, e pastaj mbarësisht prej llojit të çrregullimit të ritmit, do t'i caktohet një terapi më adekuate se sa pa mos bërë holter të ritmit. Doktor, edhe për fund dua t'ju pyes apo t'ju jap mundësinë që t'jepni një porosi popullatës në drejtim të ruajtjes së shëndetit. Shëndeti vlen shumë. Jeta nuk është provë gjenerale. Jeta është premier. Ne jemi për popullin, i shërbim popullit dhe mirë është që popullata edhe ta përdorë më shumë preventivën. Dhe më thonë, jo të shërojmë, po të prevenojmë. Mirë është pacientët edhe për shenja të vogla që i ndëgjuan sot, që ka lidhje me sistemin kardiovaskular, po pse jo edhe për smundjet e tjera, ti drejtohen mjekut edhe në atë mënyrë do të jetë shumë më mirë. Edhe argjime do të jenë më të pakta, edhe për popullatën nuk do të ketë invaliditete, nuk do të ketë probleme, dhe më thonë mirë për pacientët, mirë për shëndetësinë, mirë për qytetarët, mirë për gjithë. Ashtu. Unë ju falënderoj që ishi pjesë e emisionit Zonë e Debatit, ne shpresojmë që edhe në të ardhmen t'ju kemi sërish të mysafir në emisionet të organizuara në TV Globë. Edhe njëherë ju falënderit. Ju faleminderit edhe juve dhe shtëpive tuaj informative,
dhe ju falenderojmë edhe teleshikuesve që patën durim të në dëgjën. Gjithsesi, teleshikuesve do t'ju falenderojmë edhe unë për kohën që ndanë të jemë bashkë së bashku me ne në emisionin Zonë e Debatit. Unë do t'ju ftoj teleshikues të nderuar që të ndiqni reprizën e këtij emisioni, i cili është nesër me fillim në ora 16, kurse ne sërish do të takohemi në emisionet e radhës në Zonën e Debatit pra të javës së ardhme. Edhe njëherë ju falenderoj dhe natën e mirë. Thank you.